Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në webinarin 4, pjesë e serisë son mbi monitorimin dhe vlerësimin për politikat e shtetit të së drejtës, realizuar për ju nga Lëvizja Europiane në Shqipëri me eksperten Mimoza Agolli. Sot do të fokusohemi tek një aspekt shumë praktik dhe i rëndësishëm për zbatimin e sistemeve MEL, hartimi i planeve të monitorimit dhe vlerësimit. Në këtë pjesë, do të shohim së bashku hapat kryesor për zhvillimin e planeve të monitorimit dhe vlerësimit. Këto plane na ndihmojnë të organizojmë punën tonë në mënyrë sistematike dhe të sigurojmë që mbledhja dhe përdorimi të dhënave të jenë të mirë strukturuara dhe të orientuara drejt qëllimeve të përcaktuara të programit. Plani i monitorimit përcakton si do të kontribuojë monitorimi në përgjigjen e pyetjeve të vlerësimit, lidhjen që ka monitorimi me teorinë dhe logjikën e programit, dhe gjithashtu si do të udhëheqë mbledhjen dhe analizat e të dhënave gjatë zbatimit të programit. Ky plan siguron që të dhënat që mbledhim nuk mbeten thjesht numra, po përdoren për të vlerësuar progresin dhe për të informuar vendimarrjen. Një hap tjetër i rëndësishëm për realizimin e këtij plani është të përqendrohemi në zhvillimin e indikatorëve dhe objektivave të matshme. Është e rëndësishme që ato të jenë të qarta, të jenë të arritshme dhe të lidhen drejt për drejt me pyetjet tona të vlerësimit për të siguruar që masim pikërisht atë që synojmë ne të dimë. Këtu janë disa formate të planit të monitorimit, siç e shikojmë, lidhen drejt për drejt me pyetjet e vlerësimit, pra me efektivitetin, me eficiencën, me impaktin, qëndrueshmërinë, por edhe me përshtatshmërinë. Kur përgatisim planin e monitorimit, është mirë që gjithashtu të reflektojmë mbi pyetjet e mëposhtme. A i kemi përfshirë pyetjet e vlerësimit në plan? A kemi përcaktuar indikatorët dhe objektivat përkatëse për secilën pyetje? A janë bërë këto përzgjedhje me kujdes dhe në mënyrë logjike? A kemi konfirmuar që të dhënat e nevojshme për këta indikatorë janë të disponueshme? A janë objektivat realiste, të matshme dhe të arritshme duke u bazuar në performancat e mëparshme apo në ato që njihen si baseline? A mbledhim një gamë të gjerë të dhënash dhe jo vetëm ato që lidhen drejt për drejt me indikatorët? A kemi vlerësuar kapacitetet për mbledhjen dhe analizën e të dhënave? A janë përcaktuar qartë afatet kohore dhe përgjegjësitë për secilën detyrë? Dhe së fundmi, a kemi një proces të qartë rishikimi dhe përmirësimi të planit? Këto pyetje ndihmojnë që plani i monitorimit të mos mbetet thjesht një dokument formal, por të jetë një instrument pune i dobishëm dhe efektiv. Plani i vlerësimit përcakton si do të plotësojmë proceset vlerësuese e informacionin e mbledhur nga monitorimi për të përgjigjur pyetjeve të vlerësimit. Ky plan fokusohet në vlerësimin e arritjes së rezultateve të programit, identifikimin e asaj që funksionon mirë ose jo dhe arsyet përkatëse, vlerësimin e cilësisë dhe vlerës së programit, si dhe masën në të cilën programi përmbush pritshmëritë e palëve të interesit. Pyetjet e vlerësimit janë një pikë reference e përbashkët si për planin e monitorimit, ashtu dhe për atë të vlerësimit, duke siguruar koherencë dhe qartësi në të gjithë procesin. Gjatë vlerësimit është me rëndësi mbledhja e të dhënave dhe metodat që përdoren për mbledhjen e të dhënave, të cilat metodat mund të jenë ose cilësore ose sasiore, dhe gjithashtu ato mund të jenë të dhëna që mblidhen duke përfshirë individ apo duke përfshirë grupe. Faleminderit për vëmendjen tuaj dhe për angazhimin në këtë webinar. Shpresojmë që diskutimi i sotëm t'ju ndihmojë të hartoni planin e monitorimit dhe vlerësimit që janë praktike, efektive dhe të përshtatura me objektivat e programeve tuaja MEL. Këto webinare janë pjesë e moduleve të integruara për MEL të politikave të shtetit të së drejtës, të përgatitura nga Lëvizja Europiane në Shqipëri në kuadër të projektit ndërtimi i partneritetit mbi çështjet themelore, fuqizimi i OSHC-ve për procesin e anëtarësimit në BE, që financohet nga Bashkimi Evropian.